Këto që po shihni janë gjërat e pakta që kishte familja Yunusi nga Haraçina, të cilat u detyruan të hedhen për shkak se u dëmtuan nga vërshimet. Fatbardha Yunusi me tre fëmijët e saj, prej të cilëve dy janë me nevoja të veçanta, po pastrojnë vetë oborrin e tyre, ashtu siç kishin pastruar shumicën e baltës dhe ujit që kishte kapluar shtëpinë e tyre. Kure familjarë e mërzitur, rrëfen sa shku serdhe për t'i ofruar ndihmë. Për kur është me jetima si jam, këshia këtu këtu në bi, tjetër kush asnjë. A ju ndimoj dikush me pastru? Jo, vet i kom hi. Kur zhë ish, këtë vet i kemi pastru, vet i kemi hikujti, kret, lol, që kret. Shtëpia e kësaj familje 4 antarëshe, 8 ditë pas vërshimeve, ende është për plot baltë dhe kundërmon. Edhe pse e papanueshme, zgjedhje tjetër ata nuk kanë. Nëna me 3 fëmijët thotë se s'ka ku të shkojë tjetër. Andaj është e detyruar që edhe pse në kushte jo higjienike, të rrinë në pronën e saj. Ngjitme shtëpinë e tyre jeton xhaxhai i 3 fëmijëve, Nazifi. Ai thotë se vetëm fshatarët kanë bashndje me familjen e vëllait të tij të ndjerë dhe u kanë ndihmuar atyre privatisht. Shteti që është shtet nuk na haro mas 70 ditë. Kryetari i komunës ka orë në këvizatua. Diku ushi për këtë nërve, ka pro me hongën ndime të shka. Pjeshtë të s'kemi kërdo, su kërë pëshë një vetë. Kryetari i komunës e Haraçinës, që është edhe kryetari i shtapit të krizis për Haraçin, Brahim Ajvazi, theksoj se familje që nuzi, ashtu sikur edhe familjeve tjera të kësaj kategorie, u është ndimuar, por theksoj se ka munges të ndimeve për këtë fshatë. Ne kene parasisht të parë që ato që janë kondo me thonën, jo vetëm tashti. Me këtë rast po edhe për para, se çdo ndihmë që ka ardhur, ne i kena pasën të me thonë listë që të ndihmojtë. Edhe na drejtim u është ndihmu. Dhe bëjmë një apel që Haraçina ka nevojë edhe për ndihmë, edhe për shtetë se fati i mirë që së përfshiket fshati, po një pjesë konsiderueshme mbi 200 shtëpi edhe këto janë dëmtuar. Ndryshe shtëpia e familjes Yunusi nga Haraçina është ndërtuar 4 vjet më parë, fal ndihmës së banorëve të fshatit. Ata kishin grumbulluar parat dhe o kishin blerë një trual tokë, e më pas edhe bënë me konak këtë familje katërantarëshe.